Dashur pa dashur, Loredana ka fituar atë figurën e një burneshe, duke bërë edhe një burë të ndihet më pak burë afër saj. E vendosur në ato që dëshiron pra një femër vëqeshme, Loredana ka shumë më tepër se sa inteligjencën e librit dhe ka një qasje të definuar për jetën. Ka atë faktorin që shkon për të i bukurisë lëkurës dhe është e parezistueshme për dashamerët e muzikës. Po, mos u habitni, sepse Loredana ka kërkuar pozitivitetin edhe në rrethanat e vështira, të flasës për një njeri në pak minuta duke ditur se çfarë suksesi ka prekur në mosh fare të re, nuk është e mjaftueshme. Subscribe kanalin tim që të cilët rejate, fundit nga show Bizi Vendor. E pas një vajzë të mirë, që lënë një shtyllë e fort, e duke mos i njohur pikët e adaptatorëve të Danës, ditën e sotme ka bërë një përjashtim, pasi na theu zemrat me një postim dedikuar të atit. Ka postuar një thënie nga shkrimtari i njohur Shkodran, El Hajit Cufi, ku thuhet: "Krahët e babës, edhe mos me kanë të fort, shpirti zgjen vend më të sigurt se në përqafimin e tij." Loredana nuk i kërcen postimet për teatrin, me të cilin si që ka pohuar, ka patur një marrëdhënie të fort dhe të veçantë. Ajo ndon nga jeta në maj të vitit 2019, dhe Loredana e ka cilësuar si një nga momentet më të vështira në jetë.